Komisioni Evropian paraqiti sot para Parlamentit Evropian raportin vjetor për Shqipërinë mbi përparimin e saj në procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Ajo është pjesë e vlerësimeve për vendet kandidate dhe paketës së zgjerimit ku janë Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin Oliver Varhelyi tha para eurodeputetëve se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut i kanë përmbushur kushtet për hapjen e negociatave të antarësimit. The package puts even greater focus on closely monitoring fundamental reforms. Paketa e zgjerimit ka në qendër të saj monitorimin e kujdesshëm të reformave themelore. Shtyrja e hapjes së negociatave me këto dy vende ka krijuar një ndikim negativ. Kjo është shumë e rëndësishme për besueshmërinë e Bashkimit Evropian. Është e rëndësishme që këtë ta kuptojnë dhe anëtarët e Bashkimit Evropian në mënyrë që të mbajmë konferencën e parë ndërqeveritare me këto dy vende. Duhet zgjidhur problemi dy palësh mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, tha zoti Varhelyi. Pending bilateral issues between North Macedonia and Bulgaria need to be solved as a matter of urgency. Në raportin e Komisionit Evropian për Shqipërinë vlerësohet se Shqipëria duhet të punojë ende në reformën me administratën publike, reformën e sistemit të drejtësisë, luftën ndaj korrupsionit dhe kundër krimit të organizuar. Në të theksohet se gjatë periudhës së raportimit nuk është bërë përparim sa i takon lirisë së shprehjes. Në aspektin politik, thuhet në raport, zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit u mbajtën pas marrëveshjes shumëpartiake të 5-qershorit dhe sipas OSBE-s, ato ishin përgjithsisht të mirë organizuara. Në legjislaturën e re, shumica dhe opozita duhet të përmirësojnë dialogun politik dhe të punojnë së bashku për agjendën e reformës për hapjen e negociatave me BE-n, theksohet në raport. Sipas raportit, sistemi i drejtësisë është deri diku i përgatitur. Shqipëria ka vazhduar të zbatojë reformën tërësore në drejtësi që ka çuar në përparim të mirë. Një moment i rëndësishëm ishte emërimi në fund të vitit të kaluar i tre anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese, theksohet në raport. Në të veçohet se gjykata kushtetuese po punon me 7 anëtarë dhe duhet bërë plotësisht funksionale, ndërsa gjykata e lartë po punon me 9 anëtarë dhe gjithashtu duhet plotësuar. Procesi i rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve ka përparuar në mënyrë të qëndrueshme, duke shqyrtuar 437 raste prej tyre. 62% e rasteve rezultuan me shkarkime ose me dorëheqje. Strukturat e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe byroja kombëtare e hetimeve u plotësuan me hetues dhe pritet që kjo të përmbyllet të parafundit të këtij viti, vren raporti. Shqipëria ka tashmë një nivel përgatitje dhe ka bërë përparim në luftën kundër korrupsionit, duke përfshirë këtu edhe gjyqtarë dhe prokurorë të larguar nga procesi vetëm. Por numri çështjeve për korrupsion që të përfshijnë zyrtarët e lartë ende mbetet i kufizuar, ndërsa vazhdon kultura e mosndëshkimit në nivelet e larta të shtetit, theksohet në raport. Ndërsa në fushën e lirisë së shprehjes, Shqipëria, theksohet në raport, nuk ka bërë përparime gjatë periudhës së raportimit. Atmosfera e sulmeve verbale, fushatave shpivze dhe akteve të friksimit ndaj gazetarëve nuk është përmirësuar. Tensionet midis aktorëve politik dhe gazetarëve janë rritur gjatë krizës COVID-19, si dhe gjatë zgjedhjeve parlamentare. Sulmet e raportuara kundër gazetarëve nuk kanë rezultuar në asnjë dënim përfundimtar, thuhet në raport. Marrëdhëniet e Bashkimit Evropian me Shqipërinë vlerësohen si shumë të mira sa u takon shkëmbimeve ekonomike dhe adoptimit të ligjeve dhe standardeve evropiane, si dhe përparimit të reformave shqiptare në disa fusha themelore. Për Zërin e Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.